Me ditë, si ka qenë momenti i parë kur e kuptove që Gjesti kaloi nga Big Brother Kosova në Big Brother të Shqipërisë? Ka qenë një moment shumë i bukur, se në fakt atë natë, madje unë me Gjestin para se, ajo natë para se me dalë Gjesti, jena zona aty për aty. Jena zona aty në prime. Edhe ma bujke se kishim dhe ne ato mos marrëveshje tonat Vox Club, unë me Gjestin kam kalu shumë mirë, edhe më ka thënë mua kështu. O, tha, ka me taknu kongën kur delsh. Thash, cilën kongë, mo? Bini, o ju të pana, ti do dalësh e para. I thash, jo, ti do dalësh e para, jo, ti do dalësh e para. Dhe, si për çudi, pa unë nuk e kam prit kur, që a i do del, unë, si pas edhe komenteve dhe gjithë shkajet, ne dy t'ishim finale. Gjesti, unë, Driloni, Sara, një me dhe njerëzit që dhe na donë të publiku, jam habitat natë me zgjedhjen e produksionit, që i vuri ata dy bashkë, dhe me thënë në përmjet Leos. Dhe të ti pa vetën, ti, Sara, Gjesti, Driloni? Jo, ne kanë pash bërë një sondazh, nga klani me shumë vota, nga klani, nga sondazh, dhe ne kena dalë 5, më të votuarit si tush me vota. Tash e mbaj me Gjesti, Leo, Driloni, unë, Sara, ne të 5. Me thënë, normalisht, edhe pritej që, se kur ti e shikon edhe mbështetjen e publikut, ti pret që ti jesh. Të tjerët, kanë pas votime, ndoshta kanë marrë më vonë kur dola unë dhe Gjesti, unë s'po di, se unë dola pak para finales edhe Gjesti. E ku ki qenë kur e kuptove për Gjestin? Sa kam dalat në atë, më tregoj Eli në makinë, si më ka prit, edhe po binte borë, edhe thash me vete shumë mirë pas ka bë, që ka shku, se i dia që Gjesti kishte potencial, madje unë kam që në fillim kam hynë debat me do aty, se abonin, jo, nuk është Gjesti, duhet me dal Gjesti, ishte i nominuar më duket atë javë. Dhe unë thosha, o, s'ka medal, ju harrojni, ti, s'jeni krasi me Gjestin, ua kam thënë sy. Edhe, pastaj, nisi si form gallate, unë e mbroja njërë Gjestin nga ta të tjerët, pastaj u bëm shok. Edhe kalon shumë bukur. Se ki zgjedh me jetu në Kosovë, po gjithashtu, po du me ndërlis si pyetje të fundit rreth eksperiencës tone në reality show, a me ndonë që ja vlejte? Tani e para për Kosovën. Kosova ka qenë dashuri për mua, që në fillim, që ditën e parë që kam qenë, në 2001, në mbaj mend kemi pas një koncert në sallë, në Prishtinë, unë,